Treni i linjës Shkodër-Laç është rikthyer për qytetarët për çdo të martë për të kryer transportin Shkodër-Lezhe-Laç. Ndërkohë qytetarët bëjnë apel se kjo linjë duhet të kthehet rregullt dhe jo vetëm një herë në javë. Rritja e çmimit të karburantit apo dhe biletave të transportit publik ka rikthyer interesin e shumë pelegrinve, të cilët udhëtojnë me vetëm 80 lekë nga Lezha në Laç për në kishën e Shën Andonit. Pavarësisht kushteve as pak të përshtatshme, të shumë ishin qytetarët, të cilët udhëtuan me tren këtë të martë, ndërsa shprehja është ndihmë për ta dhe çmime të favorshme. Gjamat e thyjmë, por trenin duhet me mu për ditë më këtë. Bileta është, autobusit është trejt, dhe trenin është shumë me lirë dhe mund të udhëtoj njerëzit. 1500 lekë prej në Shkodër në Laç. Mu këthy, më shko më arë. Punta duket mirë, më falenderojmë drejtorinë e stacionit trenit, se e koha hapë këtë rrugë për njerëzit se shkojnë në Laç, çmimi biletës. Kjo turp me pa kush në botë, me pa kush të kujesim na. Turp është, 30 vjetë, si jena paca, i ka thuj këto se duhar për vedi, se na kena pas paca një shtetit ka sa trani jonë. E kena bo një uur më shkun, i uur e shqis më shkun pjeron, sot bojmë 3 uur më dalë dërnë Laç. Në kushtet e rritjes së çmimit të karburantit në vendin tonë, qytetarët duket se po gjejnë zgjidhje alternative. Treni linjës Shkodër-Laç është vënë në funksion që prej datës 15 mars, duke ju ardhur në ndihmë çdo të martë, pelegrinëve të shumtë që i drejtohen kishës së Shën Andonit.